Mas pari kam katër vllazën në gurbet. Po që kja lagja që i ka pas 5-16 shtëpi. E nuk janë vetëm tri shtëpi që jetojnë këtu. Te a e ke bo men me lëshu në? Po vëllai, mendime gjithë janë, po kur është kismet nuk e di. Jem ka të shkojnë edhe unë mas. Po t'ju gjuna. Veç unë jam këtu. I madhi a i vogli a? Edhe unë jam më i vogël. 63 vjet dhe ma i vogël. Gjithmonë edhe 100 mi vonë, gjithmonë jem më i vogli. A kanë shku hiç në gurbet për këti katuni? A kanë shku Ka hiç? plot që unë jam mas pari, kam katër vllazën në gurbet. Veç ti e këtu a? Veç unë jam këtu. I madhi a i vogli a? Edhe unë jam më i vogël, një vëlla kam pas më të madhën që tu, po ai na ka vdek. Në Zotin xhenet. Faleminderit, amen inshallah. Ti ma i vogli Unë së garit jam pas ma- kanë lënë të a, shtëpia, jam a? këtu, sigurisht. Unë Para kam më nej, pas 63 prindër dhe- vjet. Po, Edhe me të thonë ma i vogli. ma i vogël. 63 vjet dhe ma i vogli. Gjithmonë edhe 100 mi vonë, gjithmonë je ma i vogli. Kur je ma i vogli. Kur je ma i S'ka vogli, atë. je ma i vogli. Fëmijë, Fëmijë kam tre djem, ti rujt Zoti. Edhe punojnë edhe ata ka A pak. po të nimojnë, a po Po pritojnë, mirë, a? jo, edhe me pritu, s'pritojnë, nuk më ngojnë mirë deri këtu, faleminderit shumë për tyne. Edhe sa do mi majt si troq? Jo, unë e trush nuk i mbaj herë deri sa dëshirojnë ta Deri sa vet. dëshirojnë vetë, a? Kur dëshirojnë ta vet me dal, me jetu, po një herë vet, kështu po dojnë. Që të pari Po, janë. qaj më i vogli e ka kryer ai fakultetin në UBT. E ka kryer inxhinieri agrokulturë dhe inxhinieri dhe mjedis. E ka diplomu. E kështu. I hem punë inshallah. Po inshallah tash mas tjerë do me regjistru edhe me vazhdu edhe pak. Dhe sa shtëpia mon me në këtë katun që u konë që ka nejt këtu. Po tash shembull me baj qyre që tu i ka pas mas pak të tash sak bash sak s'muj me thon, po që kja lagja që tu i ka pas 5-16 shtëpi. E nuk janë vetëm tri shtëpi që jetojnë këtu për shembull. Veç Aty tri janë. standard që janë. Po. E kam janë se që e kam edhe vllau, ai vjen pushim, rrin një muaj, dy muaj, tre muaj, Edhe edhe hec. hec. Amo standard që kemi me, jemi një tri shtëpi këtu. Te a e ke bo men me lëshu në herë? Po vëllai, mendime gjithë janë, po kur është kismet nuk e di. Se Kur o kismet. po. Djemt, kur të shkojnë, thuj E, edhe po, unë. Djemt ka të shkojnë edhe unë mas Po t'ju gjuna. A i ke do, a i ke thonë me ty jom në jonit, Jo, alo. jo, anda, Alo, alo, s'ka alo, puna. me gjithë i kam thënë, jam kështu mirë i kam. Ka 2-3 muaj. Po, punë të mirë, respektojnë mirë, nuk i kam madje kështu jam të rrugëve që shme. Shyqër. A qohëm pak e këshyrëm territorin këtu? Me këshyrë, po sa me këshyrë të Hajde fshatë, pak, nuk që kemi- bona I pas ke do bika, do sene. Na kallëzon pak. Në shka po mirësh. Që tu do basha, a? Po këtu, po pak me vonesë si vjet, i kom mjell do kep, mjellëm ka pak këtu speca pa digjona, sa për veti e kam fjale. Po. Edhe me një pjesë i kom mjell edhe që atje kam një orë, kom mjell pak, edhe mjell kështu bari, do pem, po si vjet pem, I ka prish. i ka prish si vjet pem, nuk kanë se... Po, për vjet na ka dëmtu si edhe vjet. Kumlla edhe këto gjitha janë, po se kam edhe në Mropa, po si vjet s'ka. S'ka, na ka sakatu. Valla. Hajde.